Dikur ishte një mollë ndaluar për vajzat, dhe vetëm meshkujt kishin të drejta praktikonin. Bëhet fjalë për një disiplinë sportive që gjithnjë ka qenë identifikuar me meshkujt, si një ekskluzivitet i këtyre të fundit, të paktën deri para disa vitesh. Sot nuk është më kështu, sepse dhe vajzat pak nga pak po zënë pjesën që u takon. Bëhet fjalë për sportin e futbollit, lojën më popullore në botë. Donse vendi ynë mund të ketë qenë disi i vonuar në përhapjen e futbollit të femrave, sërish e ka përqafuar atë, ashtu si dhe qyteti Elbasanit. Trajneri guximtar Ilir Hoxha ka ndërmarrë një mision të vështirë për të dërguar përpara masivizimin e futbollit sapërket femrave. Për disa vite ai trajnon vajzat nga qyteti Elbasanit dhe rrethinat përreth, që nga moshat e vogla deri tek më të rriturat. Pavarësisht vështirësive që mund të ketë në afrimin e vajzave, edhe për shkak të mentalitetit, tekniku Hoxha po ja del që të përhap këtë sport në qytetin Elbasanit. Për sa kohë servit ekipin e femrave këtu në Elbasan? Tashi është një kohë relativisht e gjatë me vështirësi, por ja arritëm qëllimit se siç e shihni dhe juve vajzat janë të grumbulluara dhe në moshat e dhura të caktuara sipas gruve. Po shoh që ka një pjesëmarrje e gjerë të femrave. Sa vështirë ka qenë për t'i afruar? Vështirësia ka qenë te masë, vështirësi dhe është një punë shumë e madhe e arritur nga stafi jon, që këtu falenderoj profesor Sulin, Sulajron, mësuese Zhaneta Ruçaj dhe nimes trajnerën time që ndodhet këtu është Cindy Cindorela Samargjiu. Është një punë shumë e madhe sepse kemi punuar me gjithë brezat e shkollave, duke vajtur nëpër shkolla, duke kontaktuar me fëmijët, duke punuar, duke njitur dhe letra reklamime të ekipit ton, që kërkojmë një pjesë sa më të madhe të vajzave sepse sa më shumë vajzat ketë, jo cilësi s'diskutohet që do rritet, por do ketë edhe pjesëmarrje më të madhe duke konkurruar me njëra tjetrën. Sa vështirë është të trajnosh femra, se duket diçka e re? Është aq e vështirë sa nuk mund ta imagjinosh, por më pëlqejnë vështirësitë. Dhe them se mund të jem trajnuar dhe e kuptoj pak a shumë trajnimin e vajzave, është një specialitet në vetë. Po nga vajzat, shesh që ka interes, ka pasion të këto vajzat, pse kanë kryesisht vogla? Të them të drejtën, nuk e kemi pas tradicionale këtë sport, por kam 4 vjet që punoj me sportin e futbollit me vajzat dhe pak a shumë të drejtën është ndjerë interesi jashtë masë kohët e fundit, edhe pjesëmarrja është më e madhe. Dikur punoja me 3 me 4, flas para 3-4 vjetë dhe tani numri është bërë, tu mund të kemi 25-6 vajza. Më shumë se 30 vajza stërvitën në ndërtimin e tij çdo ditë në kompleksin AJEK, teksa më shumë gjasa vitin e ardhshëm do të regjistrohet edhe në futbollin profesionist, duke marrë pjesë në kampionat. A ka synime ky ekip femrash vazhdimsi për në të ardhmen? Cilat janë pra synimet? Po, ne synimet i kemi të qarta. Bile si staf kemi kontaktuar dhe kemi folur me ekipin e Turbinës dhe themi se vitin tjetër do marrim pjesë në kategorinë superiore. Shpresojmë. Pasioni për futbollin bën që të harrojnë para gjykimit, teksa vetë vajzat tregojnë emocionet e tyre. Ashtu si edhe djemt, edhe ato shpresojnë të vazhdojnë përpara në sportin e futbollit. Për sa kohë stërvitesh? Për 6 muaj. Çfarë do të zgjidhë pikërisht futbollin? Më pëlqen, jam stërvitur që e vogël luaja gjithmonë me top. A ke ndonjë idhull në futboll? Cristiano Messi. Ku dëshon të luash antar? Kombëtare. Unë jam Daniela, vinë nga zona e Ligjës dhe kemi për 6 muaj që stërvitemi këtu. Kemi shumë pasion futbollin, na pëlqen shumë të luajmë dhe shpresojmë për një të ardhme shumë të mirë në degën e futbollit. Quhem Erisa Tashi, vinë nga Ligja. Futbollin e kam pas pasion që ku kam qenë e vogël dhe vendosa që të stërvitem. Kam 6 muaj që stërvit. Edhe gjithashtu dua që të arrij deri në kombëtare. E di që duhet punoj fort, por do arrij. Unë jam Amarda Çarçiu dhe vinë nga zona e Treganit. Kem ardhur këtu për të kënaqur, më shumë për të arritur edhe ëndrrën time. Mendoj se do arrij një tarë, ashtu si dëshiroj. Futbollisti, domethënë idulli im është Lionel Messi. Unë jam Joana Hasa, vinë nga Elbasani. Kam një muaj që praktikoj këtë grup, më pëlqen shumë, e kam shumë pasion futbollin. Shpresoj që të dal diçka në jetë me këtë futbollin. Jam Eugenia Sara Leshi, vinë nga Elbasani. Futbolli e kam pas pasion që e vogël, luaja me shok, shoqe, se kam pasion si se lunin mirë apo keq. Erdhë këtu të praktikohem, të shtoj talentin, mase kam talent ose jo dhe
pse e kesh lëm dhe jashtë? Jam Alisa Sadushi, jam nga Elbasani, kam filluar të stërvitem brënd gati një muaj dhe kam pasion futbolin që e vogël, kam luajtur dhe ndeshjet të tjera me shkollën, aktivitete me shkollën. Sa vjetë keshë për stërvitesh? Kam 3 vjetë. Edhe... Pëlqen futbolit? Po shumë. Cili është lojtari ju i preferuar? Messi. Është lojtari im i preferuar sepse jam me skuadrën e Barcelonës. Në fund janë vetë këto vajza që u bën thirrje bashkëmoshatarëve të tyre të afrohen në sportin e futbollit. Nëse e kanë pasion, duhet të vazhdojnë të ushqejnë këtë dëshirë dhe të merren me futboll. Ke një thirrje për vajzat që duan të vazhdojnë sportin? Sigurisht, thras të gjithë moshatarët e mia dhe më të mëdha që e janë luani futboll sepse është eksperiencë shumë e bukur, ju siguroj këtë gjë. Do të bëj thirrje të gjitha vajzave që kanë pasion futbollin të bashkohen me ne dhe të poshtin parajykimit të shoqërisë. Ftoj të gjitha vajzave, moshatarët mia, më të mëdha, më të vogla, nëse pëlqejnë diçka, le ta bëjnë. Qoftë futboll apo diçka tjetër. Unë quaj Mervja, jam 10 vjeçë dhe i ftoj të gjitha shoqet e mia që të vinë në futboll. Kohët kur fjala futboll ishte e lidhur vetëm me meshkujt, duket se i përket një periudhe të largët. Dhe është merita e këtyre vajzave dhe trajnerëve që kanë ndërmarrë përsipër ta bëjnë futbollin e femrave profesionist, dhe të mos konsiderohet thjesht si një sport pasioni. Elbasani nuk qëndron prapa në këtë aspekt. Me trajnerin Ilir Hoxha dhe vajzat që stërvit çdo ditë, të cilat duan të bëjnë histori në këtë sport, tani më jo vetëm burror.